Për të drejtat e pakisave edhe në Serbi, edhe të pakisës shqiptare. Mu nuk më intereson Serbia. Unë jam kosovar edhe jam të flasë mbrenda e shtetit e... Kush je ti me mbështet interesat e shqiptarve në Serbi? Unë ja? Ti, po. Jam shqiptar. Po unë jam kosovar. Unë jam kosovar. Unë fjala. Unë jam ndryshimi. Unë jam pro. Unë jam pro që të mbështeten të drejtat e pakicave në Kosovë. Të gjithë që jemi të Kosovë. Unë pengon shumë kur e shoh që një popullat tjetër, anej Kufinit që është një spaku pej vendit ku unë jetoj një 30 km, jo shkelën drejta dejt maksimum. Por se ki reagu, kure kemi pas në bas bitore, po, shkelje edhe simje nga kryeministria në verive vendit. Sigurum që po reagoj këtu për pakisën sërbe. Edhe ti duesh me reagu për pakisën shqiptare atje. Sigurum e këtu. Një të vërtetë të kure kemi reagu. Një të vërtetë tjetër të them. Prezident Novak, reagim Mustafa. Nuk i ka 10 ditë që ministri i financave të Serbisë del në televizion dhe mburret. Papunësia në Serbi është në shkallën 8% e qytetarëve me të drejtë dhe mosh pune të papunë. Prallat e këtë qeverisë, prallat, prenave. Mirë, e prallë është kjo mpreshjevë që është 75% papunë? Jam të pajtu me ju. Po pajtu, jam të pajtu me ju. Po, dhe kjo nuk është diskriminim, thua? Është. E për prandaj. Regu. E kjo gjendje është në Kosovë për sërbët 75% pa punë? Ma shumë ja pa punësuar. Pa lema si pas kushtetutës e shtetit e Kosovës. Pa lema. Gjdo ministria duhet të pasi punësuar 10% e sërbëve. Ne kemi 4-5 ministri pa asë një sërbë brenda. Ajde, po s'po shkojnë. Pa ta s'po shkojnë, s'po marim pjesë atje. S'po shkojnë. Qele, ajde, ajde konkursa. Ajde, qele, hiqin ato, ajde, qele, konkursa. Ajde, hiqin ato shqiptarët që janë kryetarët komunave, që ti thu që janë jo legitim. Dhe këtë drejt që thu që janë një ministri ata nuk dalin ajon, nuk dalin për votuar me zotri Gashi edhe me zotri Gashi nuk dalin me votu nuk kanë marrëshje me asnjë OJC serbe zotri, me asnjë porti serbe ka, ajo OJC është pandaj OJC që mos ketë marrëshje pse zdoni ti ku ka të drejt pse zdoni ti ku shtrim e vetë pak kështi që zdoni jo pse zdoni kërstishi për ta po në liq për ta shkaguar kërëtar dhe në provizit zveri nuk zbatohet asgjë pse zdoni jo shteti vetë pak kërstishi kjo është mare për Evropë pse s'dole lutem pse s'dole për ta shkarkuar kryetaren e Mitrovicës Verit pse s'dole për të votuar sepse janë partnerat e zotrit Kurtit kush lista serbe po pse s'dole ti po çka lista serbe unë me një vot po ti një vot makes the difference e bën diferencën vota yt është vullnet politik është vot e sovranit ti me këtë e kishe dëshmuar që nuk je në kuadrët e listës sërbe dhe e dëshiron një kryetar që tjetë legjitim dhe legal që do t'aje. Masjeni edhe ju të vetë vendosje për sotin dhe rrujë në të sadiku. Absolutisht jo. Për kon jemi... Unë s'kam lidhe as me njerën, as me tjetër parti. Shteti jonë, kryetarja ime, kryeministri ynë, për kon je të shpallë zgjedhjet në veriu e vetit? Për ty, se zgjedhje për të votu? Për interesat e pushtetit. Për interesat e pushtetit vetë. Për interesat politike. Por ata si, politikanë, ata kanë interesa. A, këpër po, me shjaj me Branislavin, hajde po, brane. Ti e që të ta. Hajde, mobilizoja një qinë vetë. Bane, dil voto, dil voto. Dil voto, hiqe e kryetarin, hiqe. Si edhe një tjetër. Momentalisht, s'ka mojë me beto anash. Jo, po, nuk bëket, se si, kemi shpalë zgjedhjet. E kemi shpalë zgjedhjet për interesat e pushtetit. Jo për interesat e qytetarit e shtetit të Kosovës. E kuptoj, këtë e thua. Regu? I ka shpallë zgjedhjet për interesat e pushtetit Albin Kurtit, po? I ka vendosë 4 kryetar kuhla. Krejt në regull. Regull. A jeti që ata kryetar të qeverisin? Jo. A e ke mundësin që të shkosh në zgjedhje për të shkarkuar? Po. Se nuk po del me shkarku. Sepse kryeministri im e ka jep një formulë 50%. Që asë në Prishtinë nuk janë të dalë 50% votuese. Që mos vinë aty nga me kamiona votaci në shkrutin njëre. Sepse është kloja politike në asë një komunë në shtetit e Kosovës mas luftës. S'kemi pas daljen ma shumë se 50% e votuesve. Po pra. Shfaqje e lojes. Shfaqje e lojes. Ministri im e kënë shpalë zgjedhjet veç prej filimit me dështu. Kjo është veç lojë politike. Që i bje pa... që në veri, diçka që ka duhet mu pajtu, që është që sërbet nuk kanë përfasim politik. Do të
Po me vetë dëshirë po i bje. Nuk kanë përfaqësim politik. E tashti, qeveria e ka obligim me gjetë modusin për me e bo ato. Këto pajtohem me ty, por nuk mund të krahasojmë me Preshevën. Nuk mund të krahasojmë, Brane. Okej, që na sjell neve përsëri në debat me Preshevën.